Banor, a përshënje që si keni po akrejt? Pa da e s'na shkot e menja kur orë disa. E ku ketë ju që si po am? Në borë kene që. Në borë, e që shëtë pelen ju derën qelë, po hinë po dalin musafir pa i po. Ne kemi mëndu se është qëtë Lorenti. Lorenti, Lorenti u konë jashme juve, apo? Jo, jo Lorenti jo, ka qënë në dhomë kuqe, erdi Lorenti i ku bardi. Ah, okej. Okay. Keni menu që ata. E pa që hajni edhe hajni u hi bash me shkurten edhe me arditin kur kanë qenë veshën si hajna. Nuk e dija e keni dit këto. Po jo. Pa ashtu këtu në studio sonte me neve janë edhe arditi me shkurten. Përshëndetje. Përshëndetje. Sonte do t'jem pjesë e projmet. Po i pysim shkurtën arditin, si e një ndi branda shpis? Si mesafir, jena ndi shumë mirë, na kam prit mirë, kena kalu mirë, jena mundu do këshila mi donë, po jo që ne jemi dikushi, po jena si dhe na si, si ish banoj, si jena koni, kena të regu dhe gjona që shkojnë. Po mirë, jena... Nuk e patët mua ndjenjen si me konën shpet? Jo, nuk e patëm, ishim banjur këtë tjerë. A është energjia ndryshë tash? Po... Po krejt ndryshë tash banur të tjerë dhe... A mo krejt shumë të mirë dhe shumë doshtëm edhe na kam pritë shumë mirë edhe... Po... A ishë ti prapë në gara, ishë të këthi prapë në shpet? Nuk e di, besoj se jona e ka pas me, me It's My Home në parë, nuk besoj që kishna pas qatë sukses se kësa, që shkena pas herë në parë. Nuk e di, nuk e kena mëndu edhe shumë këtë fa punë. Nëse bëhet për shambull në It's My Home, në edicion pak ma ndryshe, me Kate ish banort. A, të e para jamë në. A, të e para. Keni diçka mi u thonë banorve? Kësha thonë, mirë jeni të vazhdu edhe bani sa ma shumë debate ju kështë të më përlo me ofendu njerës anajsen, ama bani debate më s'fleni shumë edhe këceni bëni atmosferën e mirë knaqëno, që janë sa i në qëtë më rana më s'fleni e se mund dhe me qëllu njoni e qutë edhe me marrë atë vëmendjen e... me marrë vëmendjen. Ante, komentet? Shkurta dhe arditi janë një historie suksesit kësaj shpije. Është një dashurie cila unis këto edhe janë disa kujtimet e cilat këta dy njerës tri kanë mi bajt tanë jetën me vete, jo vetëm këta po edhe fansat e tyne dhe gjithë shqiptarët e cili kanë ndjek. Ka qenë një përvojë bukur edhe për produksionin, edhe na jena shumë të lumtur që kjo dashni ishë ku nërdhu me fejes, edhe që tash vinë vizitor bashk, edhe momentet në shpe kanë qenë emocionuese, sepse i kena mësu, mi pa në sezonin e kalum, ashtu duke lujtë edhe këta ka një dashni shumë të pastër në vete, edhe shumë të sinqertë, do të kisha dëshiru që në se cilin sezon me pas kësiloj dashnish edhe kësiloj dëvërtetave, më fakt, se të dy kanë qenë shumë real edhe kanë qenë vetë vetja gjatë gjithë kohës, i kanë thonë shikuzve shumë dashni edhe shumë momentet bukra, emocionale, piklushme, po gjithsesi këta dy ja kanë dalë me mbjetu edhe kur dalin jashtë mos mund damu kërë, kështu që kjo është e bukra edhe e sezonit kalum edhe e këtyne dy njerëzve të cilë në ka nërru sonte janë këtu me neve. Po ashtu që është e mira që këtë fillimin e dashnis të juj keni me pas gjithë dokument aty në YouTube edhe keni mundësi me ndoa me krejt.